Kimisht sepse është folur tashmë shumë dhe besoj do vazhdoj të flitet. Do të vazhdoj të flitet për arsye se tregon karakterin fashist të kësaj diktature që po instalohet në Shqipëri. Është pikërisht çdo gjë një plan i mirë menduar për të hequr vëmendjen nga ai denoncim që bëri me drejt Partia Demokratike dhe kërkoi dorëheqjen e kësaj qeverie që nuk ka legitimitetin e dur pasi vjedhjet e hapura gjatë zgjedhjeve të viteve të kaluara janë provuar tashmë dhe vetë arrestimi i Çurbës i një pjestari të bandës që tregon edhe karakteret e lidhjeve politike me krimin, si që thatë juve të partisë në pushtet, jo vetëm kanë qënë të forta, po dhe mbeten të jenë të tila. A i është sakrifikuar për momentin, për arsye se nuk i duaj më, janë bandat të tjera të cilat të ruajnë interesat e kësaj bande që është në pushtet, që bashkëpunon me ta, dhe çdo gjë bëhet për të motivuar një fitore të pa justifikuar të këtij regjimi që kërkon ta shtyrë mbajtjen e tij për një kohë relativisht tepër të gjatë. Arrestimi i zotit Meta është një akt i kryer në një mënyrë fashiste dhe dua të bëj një parantesë këtu që nuk kemi parë që nga 2017-a në historinë e demokracive botërore, por as atyre diktaturave, kur dy liderët kryesorë të opozitës në Venezuelë u bën arrestime spektakolare në mes të natës, duke i nxjerrë me bizhame, duke i filmuar për t'i depersonalizuar dhe për të thënë që këta janë njerëz të thjeshtë, por janë njerëz të cilët nuk përfaqësojnë asnjë gjë. Vetëm diktaturat më të egra mund të përdornin forma të tillë. Unë mendoj që regjimi i Ramës e ka bërë pikërisht me vendiet plot aktin e arrestimit, një akt fashist të paligjshëm për të justifikuar atë që është thelbi, sepse ne po shikojmë që të dy lideri kryesor i opozitës, doktor Berisha, i cili mbahet për një vit në arrest shtëpie pa akuzë, pa duke u akuzuar edhe tani së fundi për një korrupsion